Vazhdojnë çuditërat shqiptare. Emigranti shqiptar në New York bën tatu portretin e Louis Elit në zemër. Kjo është diçka e rallë sepse nuk është parë kur më parë që për një banor të Big Brother VIP të bëhet një tatuazh në trup. Por Louis Elit është bërë një personazh aq i dashur dhe shumë njerëz janë afeksionuar me portretin, figurën dhe karakterin e tij. Sa që disa prej tyre tashme e kanë gdhëndur Luani në trupin e tyre.